Also du spielst wie Rasta. Warte mal. Hör ich mal. Königst du? Ha? Königst du? Schau mal, Mensch. Bresovica. Se siete in Alpo, se in scuola non siete in Alsa, chi era questo squash? Sono due mononi, giusto? Ne ho triccato il chilometro. Falla, tiro. My God. Sono due scuole. Metti dai coffi, ne mesci, ne mesci. Papà, ne mesci, quindi c'è tu. Astra di buccia. Sciotto, ne. Ada, tash? Oh my! I'm digging a hole with this bit. Poor? Yeah. Oh, Tris, I'm digging a big hole with this bit. What the? Who does that? Yeah, who does that? Oh, that's the point of stuff. Sure, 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 sure. What's that? I'm literally digging a big hole. Let me help you. Come on. Let me out the camera. Wait. Dad, can I dig up the bit? Yeah. Dad! Dad, you might lose this. Estás com medo de zoom? Tudo um greve? Tudo um greve daqui a morzum também. Não. Não é capuchin, você está nem bom. Não é capuchin, chato. Atira, chato, chato. Cominas, não. Está nem juro, já te sinto. Ok. Păi, span! A, tutut, se ce topa abio ești, tutut! Haide! Haide! E, hupa! Haide, te chișchi! Haide, tu, tu, stai să rzăi, știu! Hajde babet. Hajde knoqëm, për shka kemi anë për zovit? Ebda, ma i skeru të knoqë. Që edhe? Ma skeru të knoqë. A, by the way, you're facing it. Hajde. Qu? Oh, man. Hajde këtu. Oh, my gosh. Oh, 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 që edhe and you're scared anë këtë kishkën që shko më rëdzu no mama shko po my goodness shko po urdzova vet dikën shumë o knaq don't tell me you have your phone in your hand. Po, pse, po, së... Ruj! No! Oh, hey, do off it! Dad, I think you lost your bit. What? I can't be in, sorry. I'll try and find it. My whole body is like crossfire. Ata dy për mos për gjojmë të shka, bro. My whole bone bone. Yeah, that means you got an injury. A naj birë, mos për ka naj ku naj birë. Mos ka naj birë naj ku në vë? Më s'kallon e kush në i birë. Oh my god! Ka! Jo, më që të gjithë atë në i birë. My goodness me! No! Qëne? E gjithë atë në i birë. Dë, veç e këmë shti që shto, e këmë vlu, që shumë i zi është. Edhe kështë për lupi kënena, edhe vëmë, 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 që në në i birë. Dy birë e gjithë. Dy bira e gjitha. Që që është tretën këta gjoj, është në qështu? O, ku bira be, ku bira? Që? O, edhe një bira e gjitha. Tri bira. Ka. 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 Don't you go that way because thy mama... Hadë ik, blot drës. Hadë i pare, hëtë. Mosë nëllëni. No, no! Not you first! Hadë. Shpejt, drës. Shpejt, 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 mosë tot. Shpejt, shpejt. Shpejt, shpejt! Shpejt, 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 shpejt!
А, да, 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 да. Bye bye babies. Baltar. Why does this look like a man, like a little guy? Bob, the snow is so like, it's like 10 centimeters tall. Yeah, look, that was my shumper. Really? Well, look, I can literally just go inside of this, Bob. Hast du ihn jetzt, oder? No. Oh, it's okay, yeah. Huh? Do. I need to dig up the hole. Oh! Oh, I got that one. I'm gonna go now. Oh, it's all just stop. I'm trying to dig this. No! Nah. This guy? Och då masker som kan dit. Ha? En masker som kan dit. På. Vad tycker du? Du